Festa tradicionale që shihet dashurinë mblodhi qindra banorë dhe turistë në Godoleshtë e Elbasanit. Ky fshat prej vitesh ekonomike ka të bazuar kryesisht te prodhimi i frutit të qershisë dhe këtë fundjavë organizuan aktivitete të ndryshme si dhe panair me nën produktet e qershisë si kompostor, çelbio e të tjerë, ku nuk munguan edhe veshjet tradicionale të zonës. Si u duket festa? Shumë e bukur. U kënaqja për herë parë që vi. Qershit i keni provu? Po, shumë të mira. Si u duket çmimet këtë vit? Shumë mira. Normale, për mua është normale. Shumë bukur. Atmosfera mare, se prodhimi në Godoleshtë është shumë i madh. Ka plantacione të mëdha. Unë kam 200 rrai qeshi. 5 vite që shumë mirë qeshi, ja. Po, çmimi ka rënë. Karam, shumë. Çmimet jo fort mirë. Po si mos tërësisht, si mos tërësisht prodhimit. Varion ka 600-700 deri 900 lek. Nuk i ndrojmë dot as shpenzimet as për kipë dorë. Kryetari i Bashkisë Elbasanit Gledian Latja përshëndeti të pranishmit dhe falenderoi banorët e fshatit Godolesh për kultivimin e këtij fruti mjaft të shijshëm dhe cilësor. Sa fruj qershi për ne mendohet vetëm zona vetëm Godaleshi. Mendohet vetëm zona e sipërme e Labinotit fush. Jemi në kulmin e sezonit të qershive dhe uroj shumë që të ketë qenë një vit i mbar edhe me tregtin, edhe me cilësin, por edhe me çmimin. Kjo fest tashmë në fshatin Godolesh është kthyer në traditë dhe synon të promovojë jo vetëm qershin, por të gjitha prodhimet e bio të zonës.